Përshëndetje miq të dashur, sot jemi në fshatin Qabeq ku do të intervistojmë një njeri i cili do të tregoj për vështirësitë që kaloi në atë kohë, po ashtu edhe për vështirësitë që kaloi si mësimdhënës. Për këto edhe shumë gjëra tjera, ndiqni intervistën në vazhdim. Përshëndetje i nderuar, fillimisht falenderoj shumë që pranua ftesën nga ana jon. A mundesh më na u prezantua dhe më na fol pak për vështirësitë e tuaja që i ke kaluar në jetë? Mirë se ke ardhën në familjen time këtu, Erza Krasniqi, e kom prit ftesën tuaj me kënaqësi, edhe unë e quhem Fazli Ferati, fshatit Qabeq këtu. Përndryshe kom punuar si profesor i gjuhës shqipe në shkollën Sad Mekuli në Cervik, mbi 3 dekada, tash jam në pension edhe merrem me krijime letrare. Tash po merresh me krijime letrare. Pak pa u ndal tek këtu që po e bën tash. A mundesh më na tregu pak për profesionin tënd, sa e vështirë ka qenë dhe a e pate të vështirë me u shkollu tu e pas parasysh kushtet kanë qenë shumë të rënda në atë kohë? Po duke i pasur parasysh kushtet atëherë, në kushtet e sotme kanë ndryshime të mëdha. Sepse atëherë domethënë një janë kushtet mos themi kështu të jashtëzakonshme, një varfëri e skajshme, në përgjithësi kështu në këto treva. Edhe ka qenë shumë e vështirë, domethënë me arrit me kry një fakultet, për shembull, mirë po vullneti, edhe angazhimi, edhe puna, arrit çdo gjë. Kur kish vullnet, punon, atëherë nuk është problem me arrit këto probleme. A ka pas rast që ndonjëherë të kanë thonë Fazlin s'bën për me vazhdu me shkollimin se nuk i ke mundësit, nalo s'ka mundësi mu me vazhdu? Po kanë qenë ato, për shembull, kur kem bisedu me shok, gjeneratat tona, për shembull, çish do t'ja bëjmë, tek do t'ja bëjmë, sepse unë edhe një, po domethënë që shkollën fillore kom kryer në Kijev. Ndërsa edhe shkollën e mesme kom kryer në Kijev, shkolla mesme Lojz Gurakuqi ka qenë paralele ndarë, gjimnazit Lojz Gurakuqi tek Linës. Edhe fati jor ka qenë që kem pas shkollën shumë afër. Dikon 2 kilometra gjys, 3 kilometra gjys, edhe pse s'ka qenë rrugë të asfaltuar si sot mos flasim për ato, po me se ka qenë pranë shtepive tona, pranë fshatrave tona, na kanë ndihmu shumë, se ndoshta me pas janë një gjimnaz në një rreth tjetër të azam në një komunë tjetër, e me auto ka 5-16 kilometra, ka qenë shumë vështirë për me arrit me kryer një shkollë të mesme, lemo, studimet. Kështu që na ka bërë qesh fati ta kem shkollën pranë, e kem kryer gjimnazin atë kohë, edhe pastaj me vështirësi, po ja kem dalë që të vazhdojmë edhe studimet në Universitetin e Kosovës në Prishtinë dhe kem arrit që ta përfundoj diplomoj në letërsi dhe gjuhë shqipe. Sa e vështirë ka qenë me u punësu? A ka pas vështirësi gjatë punësimit apo me njëherë pas e more diplomën u punësove? Është pyetje me vend kjo, unë po të tregoj një realitet një të vërtet, unë kom nejt 2 vjet i diplomuar. I pa punësu, po ai bash ajo pyetja jote konkretizohet me këtë që ka po them, për arsye sepse nuk ishte vendet punës as sa duhet. Megjithëse nuk ka pasur diplomon shumë, po akon pak se akon që kanë shku ato gjanat, edhe unë kom nejt 2 vite me diplom në shtëpi. Masa ne kom bo hapat e parë dhe jo me njëherë profesionin tem, se kom ushtru me nxënës, po kom dhonë edukat fizike dhe fizik, me gjithë edukat fizike kom dashur shumë, se je marrë me sport kështu, edhe kom lujt me sport, po edhe i kom përcjell deshjet e sportive në përgjithësi, edhe të venit tonë, po edhe kampionate botnore. Kështu që ma vënd tani kom rënë atë farë profesionin tem gjuhë shqipe, e kështu më radhë. A ke dita ma e lumtur e jetës tonë kur ove në profesionin tënë? Shumë është e lumtur sepse po normal, po normal sepse tash zhvillosh me nxënës është shumë përgjegjësi e madhe, një lanë që nuk e kin profesion, po mu ka dashur me punu bashkë kur me studiu atë lanë, se për me dalë para nxënës është një përgjegjësi e madhe kush e din. Edhe pse tash nuk e kam pasur në profesion, jo munu me tërë qenën time me përgatit krahas nxënësit që para nxënësit me dalë që duhet me dalë. E atëherë nuk më ka ardhur vështirë kur e kom pa punën tim, angazhimin tim, që t'jem sa ma afër nxënësve edhe t'i drejtojmë në mënyrë sa ma drejtë sa ma të mirë. A ka pas në atë kohë etik të veshjes, domethënë a keni pas rregull të veshjes që nuk keni guxuar ndoshta për me shku pa urru ose me kon i pastër deri në maksimum? Ka qenë kon fëmia për shembull, fëmia për nxënësit miu pa juve dhe e marrë mësim për juve.
edhe ajo ka qenë domethënë kodi veshjes, domethënë jo në aspektin e uniformës në atë kohë, po kena shku normal me tesha qysh duhet me shku para nxënësve, edhe pse rrugët, siç thash në fillim, nuk kanë qenë të asfaltuara, kanë qenë me zhavore, kena qenë për baltë, po duke jo pastrimin e ato gjëra mi bë vetë mu kujdes që dalëm sa më mirë para fëmijëve, para nxënësve kështu. Edhe ja kem dalë asaj që dalëm për kohën, domethënë nuk ka qenë diçka që nuk kena mujt me arrit. I kena arrit ato me shkasitë tona që dalëm sa më komplet para fëmijëve tanë. Prof, ti tregove që ki jep shumë gjenerata mësim. Nëse i krahason gjeneratat e kohës tone me gjeneratat sot, çfarë mendimi ki? A u largu pak leximi prej asaj kohe deri sot? Unë edhe përpara kjo pyetje gati ka qenë ngjashme nga gazetarë të ndryshëm, po kisha mujt me thonë që përpara edhe pse ka qenë kushtet jashtëzakonshme, domethënë nuk I kem plotsu kushtet në atë aspektin material, mësimi edhe përgjegjësia jonë ndaj fëmijëve në shkolla ka qenë më e madhe se sa sot. Këtë më thonë lirisht, edhe pse sot është koha digjitale, teknologjike, po për sot gati këto gjonat në arsim janë met pak mas dore. Atër ka pas vullnet ma shumë, po edhe nga ona mësimdhënësve, po edhe nga ona nxënësve, o lexu ma shumë, kanë pas kujdes ma shumë, ka pas një respekt nxënësit ndaj mësimdhënësit ma shumë, po edhe ne jena munduar sa më afër me qenë tyne, kështu që nëse bëjmë një krahasim me atë kohë me këtë kohë, sot kisha mujt me thonë që kemi ngecje, pak a shumë përcjellshëm mësimor. Megjithëse po mungojnë edhe nxënësit duke lëvizur në shtetet e jashtme, në brenda Kosovës e kështu me radhë. Në atë koha ka pas intervenime që shpo kanë sot. Domethënë në atë koha kanë thonë je djali I filonit, po ta qes një notë për pak më të lartë. Se tu e pas parasysh që sot po buhen shumë këto, më thonë dallavere. Unë muj me fol për veti, se gjithkush duhet më përgjigj për vetveten kështu, jo për tjerë, nuk kam drejt të flas për tjerë, po unë për shembull na kur kem punuar këtë rrethin ton, kena qenë në vendas. Jena njoftë edhe me familjarë. E nxënësve, po, e kem njoftë, megjithëse do I kena pas pak më larg gullboset për ta zam, mirë po tash kur e pamoshme edhe pse na kon këtij rrethi mi njoft këtë familje të nxënësve tanë që kena mësim. Mirë po unë për vete kum vepruar në atë aspektin që edhe atë nxënës që nuk janë jo familjen, ose janë jo prind, të jetë I barabartë në trajtimin tonë. Jo t'jen këta më të privilegjuar se sa ai, sepse hade tash të një nxënës që po e njoh shumë na me familje, me kret, me avancu, e një nxënës që nuk janë një familjen me degradu, ajo kon për mësimdhënës nuk është etik njerëzore, mësimdhënësit me vepru në këtë mënyrë. Na që kështu e kum pas parasysh gjithmonë, bash ata që janë kon pak më anash ose kanë ngezë mësime, t'ju ndihmojmë, t'i përkrahmi, se tash ata mise problemet materiale të shtëpia, edhe ne si mësimdhënës, mos me përdor një metodë duhur për mi motivu nxënës, për mi rehabilitu ata dhe mi shtin gjak domethënë që të ecin përpara e të arrijnë suksese mësimdhënia, atëherë ka qenë shumë e vështirë. E vështirë. Po. Ka qenë, mundesh pak më na tregu edhe a ka ndodhur bullizimi në atë kohë. Tu e pas parasysh që sot nëse e shohin një fëmijë me patika jo origjinal, për marr shembull, zakonisht thonë mos rri me neve se nuk I ki kështu ose gjithmonë bullizohen. Në atë kohë ka ndodhur kështu. Në atë kohë ka pas ma pak me thonë, se sot bullizohen pak ma tepër, nësa në atë kohë kanë qenë rastet izolume, shumë rastet tralla, që me ndërhyrjen, me ndërhyrjen në mësimdhënësve, edhe atëherë kanë ndiku domon që zhdukën këtu sa ma shumë, edhe mos të përdoret mes nxënësve është fjala, kur ka pas një nxënës, kështu se normal që unë e di një rast për shembull kur një nxënës në kohë qershori ishte ardhur me themi kështu me të madha dimnjet
Në ata që kuptojshëm për shka është arsyeja. Ata nxënësit pak a shumë dikush mund ta shikonte, t'ja dhonte një veshtrim. Na kishim ato parasysh, sepse na duhet t'i përcjellëm gjendjen në psikologjinë e fëmijëve. Edhe na kështu ato gjithmonë nuk e kena lënë marteta joja për me bulizu ose me nënçmua nxënës edhe ai tash me një varfëri ose një skajshmëri ose një i përjashtuar nga shokët e shoqet, por na gjithmonë kena pas ato metoda që t'i zhdukum ato gjona, ta se t'jem sa ma kompakte, sa ma sinqert njëri me tjetrin. Po. Çfarë këshilla i kisha jep ti rinisë sot? Cila është kon këshilla jote? Rinisë sot i kisha dhënë këshilla, ata që kanë shkollë mos t'jekin dorë kur për shkollimit, edhe të lexojnë, sa ma shumë të lexojnë, sepse leximi e bët vetën. Mos mendon dikush që më thonë se sot kemi gati ma shumë kriju se sa lexues. Edhe kur ma shumë nuk ka pas libra, po kur ma pak s'ka pas lexues. Libra plot, po lexues pak. Po është një fatmirësi e madhe këtë që edhe pse ndoshta lexohet pak, libra s'po ndalen. Edhe pse teknologjia ka avancuar, libra s'po ndalen. Po botohen me qindra, mijëra vite nga çdo krijues që ka vullnet me shpreh diçka. Edhe jam për ato që le të krijojnë. Ashtu sa të mujnë, me ndimin e tjerëve, sepse janë ata që i redaktojnë, i lektorojnë, mirë recenzimin që e bojnë, po mos ndalen, se pi libra nuk ka asgjë të keqe. Edhe pse ka shumë për shembull se botohen shumë, se po flitet, po botohen shumë, le të botohen. Nuk ka diçka të keqe. Pi librit s'ka të keqe, kur jo vetëm çka ka të mira. Atëherë edhe ai që mendon me kriju, më tepër duhet me lexu, se sa me kriju. Për forcimin të folunës, forcohet prej librit. Po normal. Harresa nuk bëhet. Po normal. Domethënë nëse pak lexon, harresa krijohet në trutoni. Po normal, jo tash na shkojmë nga ajo, janë nga ai parem që të krijojmë e mos lexojmë fare. Po të lexojmë më shumë, të krijojmë më pak. Atëherë del diçka. Edhe nuk është më rëndësi, a ki libra shumë, a ki libra pak, nuk është më rëndësi poezit, vargjet poetike, për shembull, libër, a janë gjata, a janë të shkurta, më rëndësi është vlera, mesazhi, cilësia, jo sasia. Na gjithmonë duhet luftojmë edhe të krijojmë që të kemi cilësi. Që dikush kur e lexon, ti bën diçka atina, domethënë ketë një përvojë më të mirë, e të avançon edhe me krijimet e vet, edhe mos krijohet të lexon diçka sepse çdo lexues e gjon veten dikon. Unë kom gjetë veten të shumë krijues që kom lexuar jetën tonë, po edhe dikush e gjon veten në librat tonë edhe kështu me radhë. A i kështë këshillu çdo vajzë sot për me u shkollu? Do e pas parasysh që në atë ku ka qenë shumë i vështirë shkollimi për vajza, shkaku po e din mentalitetit asaj kohe, edhe a mendon që sot duhet çdo vajzë me u shkollu edhe mu bue pa mvane. Nuk po i lo anash djem, po djem gjithmonë janë matë ngritun edhe matë avancum, sidomos prej prindve. Po vajza tash më vjen mirë që në përgjithësi nuk dëgjoj për shembull që është një vajzë që ka mbetë të shtëpia nuk ka vazhduar shkollim. Nuk dëgjoj, unë po them s'dëgjoj. Edhe kjo është e mira e të gjitha të mira. Se vajzat patjetër duhet se pa emancipimin e femrës nuk ka avancim një shoqëri. Se për me qenë të zhvilluar na duhet femrën me pas në radhë parë që t'jetë barabar me mashkullin edhe t'ecën përpara. Nuk kemi na diçka me qenë më shumë se sa gjinia femrore. Edhe gjinia femrore, edhe gjinia mashkullore duhet me ecën në ato binare të barabarta. Ta trajtojmë njërin barabart. Nuk është femra pronë e kërkuj, është pronë e vetvetes. Ta avancoj. E kështu që ja kisha dëshiruar çdo femër shqiptare të ketë shkollë, të bëhet zoti vetvetes vet, ta kryejë një fakultet, të kthehet rrjedha të punës sepse ajo ndëron më së pari vetveten, e ndëron familjen vet edhe ndëron gjithë shoqërinë. Sa e bëhet e mirë shoqërisë përgjithësi. Tash po e dim që jem penzion. Sa jetu e gëzu këtë penzion? A jetu pushu, a jetu mirë ende me gjona tjera? Unë edhe pse tash jemi në pension, ne nuk nalem as një moment. Nuk nalem as një moment. Edhe këtu na zgjasin jetën. Po të them drejt, unë e mendoj kështu. Tash po ke kohë edhe më shumë. Kem kohë edhe më shumë se sa kur kem qenë të angazhuar para nxënësve. Kështu që tash çet kohën përshfrytëzojmë maksimum, sepse bojmë vizita shumëta, edhe në për konkurse letrare marrim pjesë jo për çmime, se s'mendoj kur për çmim,
po mendoj mu taku me krijues, me lexu ndonjë varg, me shkëmby përvojat tona, me ndru ndonjë libër, sa të fatmirësisht tonë kena bo biblioteka personale, se nuk ka takim, dikun i dhoka një takim 7 libra të mijat, dikun i marr 2, dikun i marr 9 selon, dikun mi dhajnë 3, kështu që kem bo një kombinim të mirë. Edhe deri me tash, po të thëmë drejt që unë i kam tash është me dalë në shtyp edhe vëllimi 13, është veshtrime kritiko-letrare, i dyti me radhë, edhe po të thëmë që dikun të 630 libra i kom dhuru. Deri tash personalisht. Libra që i kanë qenë të mijat. Dikun 630. Unë kom një princip kështu që ati çdo kuj që i dho libra, edhe ja shënoj datën, çfarë date ja kom dhënë libra, cili libra ja kom dhënë. Tash e kam ato në përgjithësi e di të cili numër jam që kom dhënë. Kena dhënë edhe në manastir, kena ndihmu një bibliotekës atje në Maqedoninë Veriore. Kena dhënë që tash kena qenë një takim letrar në Rëzhaj, edhe atje kem qenë libra, edhe në Rëzhaj kem qenë libra. Kena dhënë kullën e Jonikut. Kena dhënë Cilin vend, më falë që ndërpreva, në cilin vend një konë librat ma të kërkum? Edhe si pas teje, cili mendon që është libri që ju ka pëlqy mas shumë t'i popullit? Libra do më thonë, na kur shkojmë në takime letrare, zakonisht kemi kërkesat e tilla. Për shembull, është një drejtor shkolle, kur e marrim një takim letrar, na edhe dërgojmë, po thotë mundësisht me na ndihmu se kem një bibliotekë shkollës, që e kom pasur në bibliotekën shkollën time aty, ku kom punu. Edhe sot janë librat e mia atje, edhe tani tu e pa kërkesën e tyre, edhe na që i krijojmë në mënyrë kuptojmë që është e rëndësishme me pas një libër, edhe heq mos me lexu vetëm me pas në dorë një dy fjalë, me lexu që aty për mendim të amë një vlen. Normalisht. Edhe kështu që edhe ne duhet me thonë libra aty ku kanë venin. Libri ka venin të njerëz që vlerësohet puna jote, sidomos në për biblioteka shkollave, që kemë dhënë shumë në biblioteka shkolla, kena dhënë një bibliotekë të Kukësit atje, Antropoj atje, po edhe këtu manastir që përmena pak ma përpara, e mos flasë më personalisht që ju kena dhënë njerëzve që janë me punësim në Gjermani, në Francë, në Itali e tjera. Kemë dhënë në Itali, bibliotekë, edhe në Itali kemë dhënë bibliotekë një në bilasht. Që shëndijeni kur e shëne që shqiptarët në përvene jashtë Kosovës kanë interesim për librat e shkrum shqip? Kanë interesim për libra shqip, si të mos ata në pak ma me malë, ma me zjarë i presin, ata një libra shqip e... A ndini mirë ju kur... Shumë e mirë është, unë me mujtë i bojt gjithë me mujtë i bojt, për shembull që kanë dëshira në libra, mos kanë dëshira diçka gjona që kanë qenë favërshme të vlefshme, se për libra me mujtë tonëve ja qes dëshirë, që shkom vetë dëshirë, tonëve i kisha thonë mos rrini pa libra. Edhe një familje, kur ka libra, mu më duket pak ma avancume, ma mire, rehabilitohume, kënaqume, unë shumë jam i kënaqur për shembull që librat kemi të autorëve ndryshme, apo dën nga Tirana, apo dën nga Shkodra, apo dën nga Kuksi, po edhe ju kena dhënë. Edhe kena marrë, po edhe ju kena dhënën. Kështu që ajo kënaqësia ma edhe takohemi, nuk ka qytet domosdoshmë në Kosovë që nuk jemi gjendje se s'kem krijues, letrar që nuk mujna me thirr me pi bele një kafe ose me ndru një libër njëri me tjetër. Shoqëria juaj është maksimum e mirë. Shumë e mirë. Kjo nuk e një mungesën, se merrem edhe me krijime, po merrem edhe me recensime, edhe me redaktime, her pas here kështu, edhe këtu, po them drejtën, na kalojnë kohën shumë bukur. I nderuam na ty turojmë vetë suksese edhe pushim të mirë që je dalë në penzion, po ashtu edhe ti inshallah e kish netën, e të natë mirat e na të falenderojmë për zemërsisht që ti ndove ku me neve. Falenderoj shumë edhe për ardhen tuaj edhe kameramanin, Bekimin, e falenderoj shumë që keni gjetë kohë edhe ju më ardhë prej atjeshe me bokse intervista, edhe janë intervista shumë të mira, shumë dobishme, për atë që donë me dëgju, për atë që ka dëshirë me ditë paka shumë për krijues, për mësimdhënës e kështu me radhë, ju falenderoj shumë e ju përgëzoj për punën tuaj edhe gjithmonë jeni të mirë pritën familjen time. Faleminderit shumë, faleminderit gjithashtu.
Faleminderit.